Qa të bëhet? Paktën po ju kërkoj këtë nderë, më rregulloni dorën, Mozës po e shihet pak të t'i bi me dorë. Ma bëni këtë derë bandit. O Klajt, të lutem vetëm gjadë herë. Në gjadë herë, Ah. jam të më mu ty. Jo nderi i fundit që po të kërkoj, më rregulloni dorën, paktën Ja, Mos- ja, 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 pret në gjithë foli. Kur ma thuje, i kam anot si kusht. Nuk të kam hakas hile, o Klajt. O dorë mi rrëvar me dorë pak, të shok se Mozës e kam, pak të bëj këtë derë. Po, të lutem, thujmë një më, mos ma anot si kusht, Mu sikur më të kam... të lutem ty. O vlla, jo mos ma anot si kusht, sikur të kam faj une. I kam anot O- si kusht. Okej. Me qa ke mundësi me të një mut një moj? Qa të me të një Lutem mut? të të rregulloj dorën mira me dorë se s'kam qa bëj. Valla, i ka vlla te spitali tani si djali im, mirë veshi atletet, mos u nervrikos, shko aty. Shko te spitali. Veshi atletet, shko te spitali, thuj çka ka dora, hi live valla. Të shohim gjithë. Hi live valla se të nimoj. Nëse të ke nevojë kana me të nimu për krejt popullit, nimoj unë të nimoj dhe populli, o Klajt. S'ka problem. Po Okej, mi bëni, po pra shem, po mi bëni lek të rregulloj dorën o bish. Po na nuk e dim çka ka dora, më Klajt, shko te spitali, shko. Pa ru dora, she, dil, e, dil, dil privat ti, ose thyne një ka ke këtu në Londër, si shko pak si klajtit lyet dorën, a e lyj dorën, a kupton. Ose të mor letrat ke doktori që i kam Po lanë, pra, shko pra te spitali, bënu djali mirë, veshi atletet i ke spitali vlla. Unë më shku me net para tine me mbo foto mua të rrishin me telefona njerëzit të mbo gjithë foto mua. Klajt, s'ki nevojë pras nuk të bëjnë foto ata veç të kontrollojnë e të thonë çka ka dora. Ure bëshin njerëzit që rrihen në koridor, njerëzit që rrishin në koridor të mbo foto mua. Ure. O Klajt, nuk të bësh në spitali, po shko ke spitali. U o je vlla. spitali, njerëzit që rrinë në koridor, të thanë që të bo gjithë foto, o shok, në hika. Po në spital janë krejt anglez mo Klajt. Çfarë fotosh Ti që thot ki ftyrën e Klajtit shife, ftyrën e Klajtit dhe keni në profilin tim, thot ki. Ja. Ja e shikon, pa pikën e turpit, direkt e ka kap. O Klajt. Ik ke spitali vlla. Të shojnë të japin letrat spitali çka ka dora vlla. Ik ke spitali vlla. A e po do të çet nërë vlla. Unë po të ndihmoj vlla. Ik ke spitali e shok. Në qoftë se duhet me të mbledh në gjë, unë e investoj i pari për ty me krejt popullin vlla. Ç'a do tjetër? Ik ti ke spitali vlla, merr letrat për dorën, çka ka dora. Ik o vlla. Ik ke spitali, o Klajt, çlash, hypi, shko, merr paguj taksin, ik edhe ke spitali, vlla, ta shohim me letra ç'a të ka dora, vlla, ç'a ka me të thonë. Le live, Jo, le jo, çuna. Le burrnin, shko ke spitali, o vlla. Po ta them si vlla. Le, jo kanë pagu, jo s'kan pagu budallishet, se e dim shumë mirë çka ka ndodhur. Ua, gjena si gjanë morë, më 30 40 mijë. Ua, 30 që 20 mijë pound që është morë, o bish. O Klaj, nuk pagu kush për ty, o zemra vllajt. Harroje. Të kanë ardhur ata për famë, të kanë ra për famë, o për rreth, o për sed, o për çka të kanë ra puna atyne. Nuk ka pagu kush për ty, o Klaj, për kokë familjes, ore. Jeni shajnë live, ka desh më me dal para live para 2000 vetave si gangster ka ardhur ka gjujt, o Klaj. Shnajtin. Asnjë gjë tjetër nuk ka. Apo për më shumë për famë, edhe ndoshta edhe për seder, varet. Asnjë gjë tjetër nuk ka bën Klaj. Ta shpjegojnë çka ka ndodhur, se kam qenë aty prezent. Mendimi jam apo vetëm për famë edhe për mu duk. Asnjë gjë tjetër. A është që më kam bo me më, shok. Thanë këto e të gënje, thanë këto. O Klajt, ik ke spitali që të besojnë njerëzit që ke probleme me dorën. Unë jam ka të ndihmoj, ka të fus prap në rrugë jam. Ik ke spitali, o vlla. Ik ke spitali. Ço tani, ik ke spitali, futu në spital, le ta shoh dorën. Bo me më faqe zi, më. Leni memet o Klajt. Leni memet. Po jo, më sa ma pru ftyrë me foto që kanë kap direkt për një sekond që... Po leni memet, ik ke spitali, o vlla, se nuk hup ku interneti. Ik ke spitali, shif, çka ka nevojë dora, vlla, se ti nuk di gjë, a të bën dora, a s'bën ta, çka ka dora, e kam dhe ik ke spitali, vlla, shet letrën në spitali çka ke. Mos e letem, ç'lidhje ke me memet ti më vlla tani. Ç'pun ke merresh me memet o vlla. Mos u merr me memet o vlla. Ik aty o vlla.